Kiara Tito, përveç dashurisë së parë që ka për Luiz Ejllin, pas ka dhe një dashuri tjetër, që është brendi i saj i rrobave dhe këtë herë bën dhe lajmërimin e rendesishëm të saj. Mirëmëngjes vajza. Kemi lajme të mira sot për të gjitha ju që jetoni jashtë vendit. Ju njoftojm se më në fund kemi filluar me dorëgesat jashtë Shqipërisë. Kiara Tito Brand ka postuar ditën e sotme Kiara Tito, duke dhënë kështu edhe lajmërimin e rendesishëm që rrobat e saj mund t'i gjejnë dhe mund t'i përvësisin edhe vajzat që janë jashtë.